Kreu i inteligjencës gjermane Hans Georg Maaßen thos se afërsisht 550 gjerman kanë udhëtuar në Siri dhe Irak për të bashkuar me militantët e shtetit islamik. Gjatë interviste për mediat vendese, Maaßen tha se numri gjermanëve që luftojnë së bashku me militantët është rritur kohët e fundit, duke hedhur poshtë shifrat e publikuara më parë, të cilat ishin më të ulta. Sipas zyrtarit të lartë gjerman, nga 550, 60 prej tyre janë vrarë në luftime, ndërsa të paktën 9 persona janë vrarë gjatë sulmeve vetvrasëse. Maaßen thekson se 180 jihadistë tashmë janë kthyer nga Siria dhe Iraku dhe Gjermania është në fokus të militantëve, pasi është pjesë e koalicionit që lufton kundër militantëve të Shtetit Islamik. Ndërkohë, forcat qeveritare të Irakut kanë nisur një ofensivë në dy zona në verilinë të kryeqytetit Bagdad, që janë në kontrollin e militantëve të Shtetit Islamik. Ushtria e Irakut, e ndihmuar dhe nga forcat kurde Peshmerga, thosë se kanë avancuar në qytetin Jawala, 115 kilometra nga Bagdadi dhe në qytetin Sadia. Të dyja këto qytete janë pushtuar nga militantët e Shtetit Islamik gjatë muajit gusht.